Jam e martuar dhe jetoj në Itali me vjerri dhe jam me mbulesë. Vjerri im para të tjerëve kur flet në telefon me video e kthen telefonin nga unë. Ndërkohë që unë jam pa shami mrena në shtëpi time. Gjithashtu më lëshon në televizion sene intime që janë për femra. Dhe unë normalisht e ndroj dhomën. Prej vitit që jam martuar kur dua të shkoj në vendlindje të vizitoj prindërit, këta prindërit e burrit nuk më folin idhnohen dhe vjerri shpërndan thënie në telefon burri im burrin tim e ofendon me fjalë sa nuk e di i kam respektuar i kam nderuar vetëm hatri i Allahut dhe se jam muslimane. Kur blej ndonjë send vjerri ulet dhe më shikon çanta çfarë kam blerë e kam parë me sytë e mi këtë gjë. Dua të dal në apartament tjetër kam gjynah. Dilni sa më shpejt. Përderisa keni të bëni me gjallesa të tilla, se këta as as ke njerëzit nuk futen, dilni në vete. Jeni të arsyetuar tek Zoti si ti dhe bashkëshorti jot që të dilni në vete dhe mundësisht qysh sonte që do të ngjoni fetvan time.